Paske këtë kolegën si rrosht mirë. Rrosh i thartë. Mirdita. Mirdita, urdhno ulu. Mësusja Qamile, a je ti? Hala bre djalë një mam pak se shumë mu kini bo. Ibrahimi jam unë mësuse, Ibrahimi Banullës. U, Ibrahim, sa ko ke rrit. Paska harru mësusja. Hiç s'paske ndryshua. A jo, a? Që na po ndryshojnë në gjenerata ta, hiç ti qysh të Ibrahim, çupi to, çup. Në mshile. E ti Ibrahim, çka po do këtu? Qëtë më? Gjithë ki pas qef polic më bo. Po që po se të shrepunën tash mësuse qëto, që më bo. Ani, ani, mirë, mirë. Po, a je martua, ki fmija, ki kriju familje. Jo, valla mësuse, ja, dhe kismet. Vallai mësuse, ky rreshteri kohëve të fundit ja ka nis koxha me zgjedh. A, jo, nuk ban ashtu Ibrahim, duhesh mu rahatu sa ma shpejt. E paske këtë kolegën si rrosht mirë. Rrosh i thartë.